Shikues të nderuar, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 15 këtu në Top Channel. Ju njoh fillimisht me zhvillimet kryesore. Top Channel sjell për herë të parë dëshmitë e familjarëve të gruas dhe djalit të saj që u gjetën të vdekur në banesën e tyre në Vlorë. Fillimisht u raportua për një zjarr që u kishte marrë jetën, ndërsa më pas policia tha se ishin vrarë. Familjarët kanë dyshimet e tyre. Në Tiranë, gjyqtarët paraprak, ata që vendosin nëse hetimet e prokurorëve për çështje të caktuara përfundojnë apo jo në gjyq janë vetëm 12. Fluksi i dosjeve me të cilin përballen në përditshmërinë e tyre është gati i papërballueshëm. Të sëmurët kronik në Shqipëri përballen me dy realitete. Në të gjithë vendin, pacientëve u duhet të marrin kontakt me mjekun e familjes dhe më pas të mbajnë radhë të gjata te mjekët specialist. Kurse në Tiranë, qeveria ka futur referimin elektronik që redukton radhët në poliklinikat e specialiteteve. Një hebreje e lindur në Shkodër u rikthye pas 75 vitesh. Ajo takoi pjesëtarët e familjes në të cilën erdhi në jetë në vitin 1943, si dhe promovoi librin ku përshkruan jetën e familjes së saj nën kushtimin nazist dhe pritjen në Shkodër. Roger Federer hapi një tjetër kapitull në tenis. Zviceriani fitoi Australian Open për të 6ën herë në karrierë, duke e çuar në 20 numrin e titujve Grand Slam. Finalja përballë kroatit Marin Cilic përfundoi pas rreth 3 orësh. Disa ditë më parë, ne raportuam për një zjarr në një banesë në Vlorë që i mori jetën në gjumë një gruaje 73 vjeç dhe djalit të saj 40 vjeçar. Më vonë policia zbuloi se viktimat ishin vrarë. Ky krim mbetet ende pa autor. Anila Hoxha shkoi në vend ngjarje dhe sjell për herë të parë dëshmitë e familjarëve që kanë dyshimet e tyre. Kjo dhomë e vogël përdorej nga familja Hoxhallari si një kuzhinë e prej ditësh ajo tashmë shtyrë në një skenë krimi. Në divanin ku unë jam ulur u gjete pa jetë Salkia 73 vjeçe, me shikimin nga televizori dhe e djegur tërësisht. Në të njëjtin pozicion u gjet për kashi krevatit edhe i biri Olsi 40 vjeç. Fillimisht u raportua dhe u dyshua për një zjarrënie, por në fakt nuk rezultoi ashtu. Vrasja e Olsit dhe e të ëmës e më pas digja e tyre për të zhdukur gjurmët nuk ka ende një autor. Dhoma e shkrumbuar tërësisht ishte një vend provash për policinë, por të afërmit nuk kanë asnjë të dyshuar. Jeta, motra e 73 vjeçares, pret emrat e autorëve të kësaj masakre. Keni dyshime ju si familjar? Çfarë dyshime kemi? Ata ishin njerëz pa faj, pa gjë, shikonin punën e tyre, hallin e tyre. Kur gjurmët e krimit janë pak metra larg derës së shtëpisë, hysnia kujton natën e fundit. Pak përpara se të ndodhte tragjedia, ajo thotë se doli nga kjo dhomë për të vënë djalin në gjumë. Edhe po rrinim aty. Sa burri fikte ndiste televizorin. Tani na tha merre, tha çoj në gjumë, tha. I thash un po pse vetë ti ke lart vetëm, thash. Do rri këtu. Erdha mora një batanie, ushtriva me djalin se zinte gjumi. Prap. Ndis fik televizorin. Ja këto u bën atje. Tha vjera ai, tha se sa ishte ora? 11 pa qerek. Ik tha vjera se mere, tha se ky nuk rrioni, na shko shtrije. Thash se ti ki vet, thash unë, se si për natë, flinte njër djali 2 orë apo 1 orë aty, pas e iknim. Si u zgjove dhe kuptove që kishte ndodhur diçka? U ktheva, kështu s'ishte. Thash unë, po ky pse nuk është? Unë ngrita në korridor, shikoja të dhome vjerës se kisha as vjerën. Thash unë, po kjo pse ka vonë? Shikoja vetëm errësirë brenda. Dola jashtë hapa derën. Shikoja në kuzhinë se ishim mësuar gjithmonë që unë shikoja vetëm dritën e televizorit. Dhe në ator s'kishte arsye pse të rrinin aq vonë. Drita fikur, vete zbres shkallët, shikoj s'ka njeri, shikoj errësirë. Derën mundoja ta shtyja derën, nuk shtyej. Disa ditë pas ngjarjes, një nga dyshimet e policisë së Florës është se autorët janë banor të zonës. Në Tiranë, gjyqtarët paraprak, ata që vendosin nëse hetimet e prokurorëve për çështje të caktuara përfundojnë apo jo në gjyq janë vetëm 12. Fluksi i dosjeve me të cilin përballen në përditshmërinë e tyre është gati i papërballueshëm. Kezmen Djanku takoi njërin prej tyre, që është edhe kryetari i shoqatës së gjyqtarëve. Në gjykatën e Tiranës ka 12 gjyqtarë që janë caktuar për seancat paraprake. Sipas ndryshimeve ligjore, janë këta gjyqtarë që vendosin nëse hetimet e prokurorëve për çështje të caktuara përfundojnë apo jo në gjyq. Kjo ka shkaktuar pakënaqësi. Prokurorët nga njëra ani druan ndërhyrjeve në punën e tyre, kurse gjyqtarët paraprak përballen që për shtatorit të vitit të kaluar me një fluks në kufite të papërballueshmes.
Vetëm në 3 muaj, 12 gjyqtarët e seancave paraprake në Tiranë kanë dhënë mbi 2700 vendime, ose mbi 220 vendime për çdo gjyqtar. Albania është një gjyqtar paraprak, por më tepër ai drejton dhe shoqatën e gjyqtarëve. Sipas tij, ngarkesa e papërballueshme mund të rrezikojë edhe cilësinë e vendimeve. Ne standardin e kemi që duhet të gjykojmë 100 çështje në vit. Nëse një gjyqtar i seancës paraprak gjykon mbi 100 çështje vetëm për një muaj, atëherë kjo është e papërballueshme sepse ndikon drejt për drejt në cilësinë e vendimarrjes, në arsëtimin e vendimeve, por edhe në gjykimin brenda një fati të arsyeshëm. Përballë kësaj situate dhe faktit që numri dosjeve pritet të rritet në muaj në vazhdim, gjyqtari Bani e sheh zgjidhjen tek Këshilli i Lartë Gjyqësor. Bëhet thirrje gjithë aktorëve që kanë në dorë për të krijuar sa më shpejt Këshillin e Lartë Gjyqësor të përshpejtojnë procedurat si parlamenti edhe pastaj mbledhja e gjyqtarëve që zgjedh 6 gjyqtarë e Këshillit të Lartë Gjyqësor, por edhe parlamenti që zgjedh 5 anëtarë të përshpejtojnë procedurat me qëllim të krijohet sa më shpejt Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe të fillojë të rritet numri i gjyqtarëve. Ngritja e Këshillit të Lartë Gjyqësor ka ngecur mes procedurash parlamentare dhe procesit të vettingut. Java që vjen do të ketë një tjetër konkurs në radhët e policisë. Rreth 200 specialistë e timit të krimeve kanë aplikuar për të qenë pjesë e operacionit Forca e Ligjit, që synon të godas grupet kriminale që veprojnë brenda dhe jashtë vendit. Pas konkursit për gradën drejtuesi parë, një tjetër provim pritet të zhvillohet javën e ardhshme në Akademinë e Sigurisë. Rreth 200 specialistë hetimi krimesh nga drejtoritë e policive në 12 qarqet e vendit kanë aplikuar për t'u bashkuar operacionit Forca e Ligjit. Ata do të konkurrojnë për 50 pozicione vakante në task forcat rajonale dhe në ato qendrore, që do të ngrihen me synimin e goditjes së grupeve kriminale që operojnë brenda dhe jashtë vendit. Burimet e Top Channel bëjnë me dije se disa hetuesve u është refuzuar pjesëmarrja në konkurs për shkak të problemeve me masa disiplinore apo mungesës së certifikatës së sigurisë, pasi me atashimin në task forcat kundër krimit, ata do të njihen me informacione të klasifikuara dhe tepër sekret. Ndërkohë, zyrat qendrore të Forcës së Ligjit do të ngrihen në ish-godinën e Ministrisë së Shëndetësisë për brit drejtorisë së përgjithshme të Policisë së Shtetit. Përveç pajisjeve speciale në këtë godinë do të atashohen edhe 7 hetuesit e huaj që do të asistojnë operacionin e shumë përfolur, mes tyre edhe një hetues i FBI-s amerikane. Që prej lançimit në fillim të nëntorit të kaluar, policia ka realizuar 2 operacione që sipas saj ishin pjesë e Forcës së Ligjit, ndërsa nga analiza paraprake rezulton se në vend operojnë rreth 40 grupe kriminale. Të sëmurët kronik në Shqipëri përballen me 2 realitete të ndryshme. Në të gjithë vendin, pacientëve u duhet marrin kontakt me mjekun e familjes dhe më pas të mbajnë radhë të gjata të mjekët specialist. Kurse në Tiranë, fal një projekti pilot, qeveria ka futur referimin elektronik, që redukton ndjeshëm radhët në poliklinikat e specialiteteve. Bruna Kërçyku nga Elbasani dhe Alma Demiraj nga Tirana sjellin dëshmi të këtyre 2 realiteteve. Vehtide Çala, kjo e moshuar nga Elbasani, vuan nga disa sëmundje njëkohësisht. Zonja Çala tregon se e ka shumë të vështirë të ndjek të gjitha procedurat për të marrë mjekimin, pasi duhet të kalojë në disa mjek specialist, por për të shkuar tek ata, hapi i parë është mjekja e saj e familjes. Unë kam nevojë për mendimin e specialistit. Do të dërgoj në ambulancë, do t'jap një rekomandim, do mbësh një grafi të artikulacionit dhe një vizitë tek reumatologu. Ti vetëm do shkosh në ambulancë atje, me kartën e shëndetit, me rekomandimin që do t'jap unë, dhe në fund mua do më kthesh të gjitha përgjigjet, edhe të grafisë, edhe të mjeku specialist. Si fillim zonja Çala përballet me radhë të recepcioni, pastaj ka radhë përpara çdo dere ku ajo duhet të trokas. Nuk eci dot nga këmbët, e derisa të ngjitem këtu, domethënë këtu bën shumë procedura. Unë nuk mund t'i ndjek ato procedura. Zbrit nga kati i tretë, në katë të dytë, në katë të parë. Si zonja Çala në Elbasan, të njëjtat peripeci kalojnë edhe pacientët me sëmundje kronike në të gjitha rrethet e vendit, me përjashtim të Tiranës, ku prej pak kohësh situata ka ndryshuar. Manusha Kurti që jeton në Tiranë vuan nga disa sëmundje, ndër të tjera edhe nga reumatizma, por tani për të takuar mjekun specialist nuk i duhet të presë në radhë të gjata. Doktoresha më planifikon për tek specialisti që unë kam nevojë për të vajtur dhe ma jep me ditë dhe me orë. Edhe unë shkoj atje atë ditë dhe atë orë dhe e gjej radhën time, shkoj nuk humbas kohë. Programi i ri që po aplikohet si projekt pilot në kryeqytet i jep mundësi mjekut të familjes që referimin për të mjeku specialist ta bëjnë në mënyrë elektronike. Dalin të gjitha specialitetet, ne do zgjedhim atje ku do ta çojmë pacientin. E kemi ke reumatolog. Sot është data 23, kur e do Manushaqe? Në 24, në 25 apo në 26?
E don? Jo nesër, kam i përkujtëmore nesër. Mirë, në 25. Kur e do para 18 apo 10:12? Jo, 12. Referimi elektronik është një lehtësim edhe për vetë mjekët të cilëve u duhej që në rekomandim të përshkruanin gjithçka me dorë. Tani, mjafton thjesht një kod që i jep pacientit dhe kartela me informacionin e duhur i përcjellet elektronikisht mjeku të specialist. Pacienti e ka mundësinë që të marri datën dhe orën për të shkuar atje, sepse numri i pacientëve që shkojnë në klinikat e specialiteteve, qoftë iraniani që domethënë e kemi ne, poliklinika e lagjes nr. 1 që i çon atje, po dhe në gjithë Tiranën është shumë i madh. Kështu që gjithmonë radat kanë qenë shumë të mëdha. Ndërkohë që kjo e ka minimizuar gjithë vuajtjen që bën ai, gjithë këtë rrugë që bën. Ministria e Shëndetësisë premton se së shpejti do të shtrihet në të gjithë vendin. Ne synojmë që brenda qeshmëjorit të parë pra të këtij viti deri në muajin qershor, sistemi elektronik për rezervimet elektronike, për konsultat, por edhe për ekzaminimet elektronike të shtrihet në gjithë Shqipërinë. Pas Tiranës, referimi elektronik do të nisë në Shkodër e me radhë në të gjithë vendin. Një hebreje e lindur në Shkodër u rikthye pas 75 vitesh. Ajo takoi pjesëtarët e familjes në të cilën erdhi në jetë në vitin 1943, si dhe promovoi librin ku përshkruan jetën e familjes së saj në pushtimin nazist dhe pritjen në Shkodër. Mimi Kamir Gasfaraxhi, e pagëzuar me emrin Drita, është 75 vjeç dhe aktualisht jeton në Kili, por ajo ka lindur në Shkodër dhe është vajzë e një familje hebreje, që në vitin 1943 prindrit e saj gjetën strehim të përkohshëm në një familje shkodrane. Mes emocionesh, ajo tregon disa detaje të jetës në qytetin e Shkodrës, duke ju referuar rrëfimeve të mëvonshme të prindërve të saj. Mbaj mend prindërit të cilët më kanë treguar që kam lindur në Shkodër dhe rikthimi im këtu është si imagjinat. Madje edhe pse fëmijë më kujtohet fort mirë se një nga djemtë e familjes Shurdho martohej dhe na ftua në dasëm dhe ne si familje. Fëmijët i futën në një dhomë ndërsa mamaja ime këndonte këngë italiane në një dhomë tjetër, ku kishte vetëm gra, sepse nuk ishte lejuar që burrat dhe gratë të ishin bashkë. Gruaja tashmë në moshë por e larguar nga Shkodra në moshë fare të vogël, promovoi librin me subjekt pikërisht jetën e saj dhe familjes, me titullin Jeta ime nën pushtimin nazist. Në Muzeun Marubi në Shkodër, ajo takua me përfaqësuesin e familjes pritëse në Shkodër, Ahmet Shurdha, që i hapi derën ato vite dhe i bëri pjesë të familjes. 73 vjet më parë, më 27 janar 1945, u çlirua kampi i përqendrimit Auschwitzit, duke i dhënë fund një akti tragjik dhe të shëmtuar në historinë botërore, Holokaustit, gjatë të cilit u shfarosën në mënyrë sistematike 6 milion hebrenj. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha i falenderoi të gjithë ata që u bën pjesë e protestës një ditë më parë. Basha tha se lufta e opozitës kundër qeverisë do të vazhdojë. Lulzim Basha është prej kënaqur me pjesëmarrjen në protestën e të shtunës. Sipas tij, Bashkimi i Qytetarëve kishte një mesazh të qartë për qeverinë. Mesazhi i protestës djeshme është mesazhi i qartë se shumica dormuese e shqiptarëve e refuzojnë qeverinë e bandave, qeverinë e krimit, qeverinë e drogës, që janë shkaku i varfrisë, i padrejtësisë, i papunësisë, i çmimeve të larta, i taksave të larta, i rrënimit të shëndetësisë dhe të arsimit, i gjendjes ku ndodhen sot student dhe pensionist, të rinj dhe të reja. Duke quajtur protestën e 27 janarit si të paprecedent në 27 vite, Basha tha se lufta e opozitës kundër qeverisë do të vazhdojë. Ne do ta vazhdojmë këtë luftë, ditë për ditë, në të gjitha format dhe mënyrat, në çdo hapësirë institucionale, në rrugë dhe në sheshe, bashkë me qytetarët, për të arritur fitoren e kësaj kauze, pa cilën nuk mund të ketë ardhme, pa cilën nuk mund të ketë Shqipëria Europiane. Gjatë këtij viti, OSHE do ta blejë 15% më shtrenjtë energjinë nga hidrocentralet private në vend. Rritja e çmimit është bërë nga enti rregullator si pasojë e formulës me të cilën caktohet tarifa. Në 2018, OSHE do t'ja blejë më shtrenjtë energjinë hidrocentraleve të vogla private me të cilat ka një kontratë. Enti rregullator i energjisë ka miratuar për këtë vit një tarifë rreth 15% më të shtrenjtë se 2 vitet e fundit. Ajo shkon nga 7.4 lek në 8.5 lek për kilovator. Rritja e bërë nga ere vjen si pasojë e formulës mbi të cilën caktohet tarifa, që ka si bazë çmimet e energjisë të një viti më parë në bursën e Hungarisë. Siç dihet, në 2017 për shkak të thatësirës, çmimet e energjisë elektrike në tregun ndërkombëtar pësuan një rritje të fortë
Dhe kjo do t'jap efektet e veta edhe në kontratat që OSHE ka me hidrocentralet e vogla. Sipas ligjeve në fuqi, operatori i shpërndarjes është i detyruar t'ia blejë energjinë hidrocentraleve private që kanë statusin e prodhuesit ekzistues me përparësi. Këtu futen kryesisht hecet e vogla të dhëna me koncesion. Sipas parashikimeve të OSHE për 2018, nga këto hidrocentrale do të blehet gati 1/3 e energjisë që do të hidhet në treg, afro 1.14 gigavator për të cilat do të shpenzohen 9.76 miliard lek. Ndërkohë me kontratë me vete do të blehet një sasi prej 0.24 gigawatësh nga hidrocentrali i Jashtës, kurse për blerjen e energjisë nga kesh do të shpenzohen rreth 5.11 miliard lek. Tarifa me të cilën OSHE do t'ia blejë energjinë keshit është 1.5 lek për kilovator. Bashkia e Tiranës do rikthejë muajin e ardhshëm programin e kredive të buta. Kryebashkia Kuvelia e tha se synohet që të ndihmojnë në strehim familjet e reja dhe ato në nevojë. Bashkia e Tiranës do të rihap në muajin shkurt kredite buta për familjet e reja dhe ato në nevojë që duan të blejnë një shtëpi dhe nuk mund të përballojnë çmimet e tregut. Kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, ka drekuar këtë të diel në një familje të cilët sapo kanë hyrë në shtëpinë e tyre të re pasi përfituan në shtator nga programi i Bashkisë për kredite buta. Nuk besonim që do kishte këtë impakt dhe gjithmonë ti pyet veten, por këto vendime që marrim ne, këto a janë ndryshojnë jetën e njeriu, a kanë një impakt? Dhe prandaj doja shumë që të vinim, të vizitonim një familje që kishte qenë pjesë e projektit. Më vjen mirë që the bashkia po funksionon më mirë se privati, se në shumë projekte po na thon po punon më në fund shteti më mirë se sa privati. Privati mund të marrë më shumë kohë, më shumë burokraci, ndërkohë ne kemi ecë më shpejt. Një vit më parë, 1000 familje që aplikuan pranë Bashkisë së Tiranës dhe plotësuan kriteret, përfituan kredi të butë. Ky program do të rinisë në shkurt për të gjitha ato familje që nuk arritën të kapnin afatet për të plotësuar dokumentacionin në kohë, edhe të tjera që janë të interesuara. Sot është dita europiane e mbrojtjes së të dhënave personale. Zyra e Komisionerit për të drejtën e informimit dhe mbrojtjen e të dhënave personale prezantoi pullën e emetuar nga Posta Shqiptare. Pulla përfaqëson në të gjitha elementet e saj konceptin e mbrojtjes së privatësisë dhe sidomos marrëdhënien që ka sot individi me teknologjinë. Dizajni i fitues në konkursin e realizuar nga Posta Shqiptare i përket piktorit Artion Baboçi. Liderët Maqedonas dhe Shqiptar në Shkup kanë një qëndrim sa i takon çështjes së emrit. Kryeministri Zoran Zaev i njohu ata në lidhje me propozimin e fundit të negociatorit të OKB-s, por ndërsa në Shkup ka konsensus, kjo nuk mund të thuhet për Athinën. Krerët shtetëror dhe politik të Maqedonisë diskutuan propozimet e ndërmjetësit të OKB-s Meti Unimić për zgjidhjen e çështjes së emrit me Greqinë, por nuk dhanë detaje nga takimi që zgjati deri në mesnatën e së shtunës. Kryeministri Zoran Zaev u shpreh optimist për arritjen e një kompromisi kombëtar, por gjithashtu bëri thirrje për kujdes apo përmbajtje nga komentet, në mënyrë që të mos dëmtohet procesi i bisedimeve. Edhe presidenti i shtetit Gjorgji Ivanov nuk dha detaje, duke thënë se përvoja politike e bën që të jetë realist. Lideri i VMRO DPMN-s opozitare Hristian Mickovski pohoi se partia e tij mbështet integrimin, por gjithashtu theksoi gatishmërinë për siç u shpreh, mbrojtjen e interesave kombëtare, ndërsa përgjegjësinë për arritjen e marrëveshjes i ala qeverisë. Nga partitë politike shqiptare në takim mori pjesë vetëm kryetari i BDI-s Ali Ahmeti, i cili e vlerësoi atë si më të frytshmin të mbajtur deri më tani për çështjen e emrit. Bisedimet pasuan takimin e kryeministrave Zoran Zaev dhe Alexis Tsipras në Davos, ku theksua përkushtimi për zgjidhjen e problemit 25 vjeçar, por kryeministri grek duket se dështoi në sigurimin e mbështetjes së liderit kryesor të opozitës greke lidhur me një konsensus të mundshëm. Ka sugjerime se në tryezë janë emra të tillë si Maqedonia Veriore apo Maqedoni Shkupi, por pas takimit me Tsiprasin, lideri i Partisë Demokracia e Re, Kyriakos Mitsotakis, tha në një fjalim televiziv se nuk do t'i ndanin grekët për të bashkuar Shkupin. Sipas tij, zgjidhja e kontestit të emrit nuk është vetëm një çështje e politikës së jashtme, por një problem shumë serioz që lidhet me historinë dhe identitetin e grekëve. Pas takimeve që zhvilloi me krerët e politikës në Athinë, kryeministri i Greqisë Alexis Tsipras u drejtua popullit grek me një mesazh televiziv për negociatat që po zhvillohen me Tiranën dhe Shkupin për zgjidhjen e mosmarrveshjeve. Tsipras tha se me Shqipërinë po ecet drejt një epoke të re. Kryeministri grek Alexis Tsipras në një mesazh drejtuar popullit grek mbrëmjen e së shtunës njoftoi lidhur me situatën politike dhe zhvillimet që kanë pësuar së fundi marrëdhëniet mes Greqisë dhe vendeve fqinje, pikërisht Shqipërisë dhe Maqedonisë. Lidhur me Shqipërinë, Tsipras ka bërë me dije se dialogu i fundit ka qenë produktiv dhe dy vendet janë të gatshme për të hapur një epokë të re në marrëdhënie dypalçe. Σε ό,τι αφορά τις συνομιλίες με την γειτονική Αλβανία,
Për Shqipërinë informova liderët politikë se është hapur rruga për zgjidhjen e divergjencave dhe normalizimin e plotë të marrëdhënieve mes dy vendeve. Jemi gati për një marrëveshje strategjike Greqi-Shqipëri, e cila do të zgjidh divergjencat mes dy vendeve dhe do të hap rrugën për kapitujt integrues të fqinjit tonë në Bashkimin Evropian. Lidhur me këtë, duket se kemi dakordsi, të cilën edhe e përshëndes. Duke folur për Maqedoninë, Tsipras theksoi nevojën e zgjidhjes së ngërçit të emrit, që sipas tij do të çlirojë energji pozitive në të gjithë rajonin e Ballkanit. Por ndërsa për çështjet me Shqipërinë, duket se e gjithë politika greke inkurajon një zgjidhje për emrin e Maqedonisë, ajo është e ndarë. Liderët politikë kanë shprehur kundërshtitë e tyre për të mos pranuar një zgjidhje që të ketë fjalën Maqedoni, në emërtimin e fqinjit verior të Greqisë. Nesër në Parlamentin e Maqedonisë do të kalojë sërish për shqyrtim ligji i gjuhëve, pasi nuk u dekretua nga presidenti Ivanov, por partia opozitare VMRO-DPMNE ka një strategji të re kundër ligjit që zyrtarizon shqipen. Ajo ka propozuar mbi 30.000 amendime që të shtrinë në kohë procesin e miratimit për të paktën 3 muaj. Qasja negative e partisë opozitare maqedonase VMRO-DPMNE ndaj ligjit për gjuhët mund të zgjas procedurat, por nuk mund të ndalë miratimin përfundimtar të tij. Kështu shpreh deputeti i BDI-s Artan Grubi në një intervistë telefonike për Top Channel. Dorëzimi mbi 30.000 amendamenteve në lexim të tretë për ligjin për përdorimin e gjuhëve nuk paraqet asnjë gjë përveç se një përpjekje për ta bllokuar barazinë gjykësore të gjuhës shqipe me atë maqedonase, por edhe për t'i bllokuar proceset reformuese të cilat po zhvillohen Kuvendin e Republikës së Maqedonisë. Kjo përpjekje destruktive VMRO-s mund ta zgjas procedurën për miratimin përfundimtar të ligjit për përdorimin e gjuhëve dhe arritjen e barazinë gjykësore, por ama nuk mund ta ndalon atë. Ai shtoi më tej se po përpiqen të gjejnë mënyrat për tejkalimin e kësaj bllokade administrative të VMRO-DPMNE. Po kërkojmë mënyrat në përputhje me rregullorën e Kuvendit të Republikës së Maqedonisë dhe me ligjin, që ta tejkalojmë këtë blokadë administrative të cilën përpiqet VMRO-DPMNE-ja. Partia opozitare maqedonase VMRO-DPMNE kundërshton ashpër miratimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, më saktë përdorimin zyrtar të shqipes në Maqedoni. Deri tani kjo parti ka paraqitur mbi 30.000 amendime për ligjin. Gazeta Brite e Beogradit paralajmëron ftohjen e marrëdhënieve me Moskën. Ajo shkruan se Vladimir Putin mund të njohë në një marrëveshje që mund të arrijë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për Krimen apo çështje të tjera që Kremlini ka interes. Putin është gati të njohë Kosovën, kështu shkruan Gazeta Blic e Beogradit, e cila paralajmëron ftohjen e marrëdhënieve me Serbisë dhe Moskës. Rusia e ka shfrytzuar gjithmonë Serbinë si trampolin për realizimin e interesave të saj gjeopolitike. Serbinë më shumë shtete ka bërë Europa se sa Rusia. Se sa e mbrojti Rusia këtë shtetu pa në vitin 1999 gjatë bombardimeve të NATO-s, kur asnjë ushtar rus nuk vdiq për Serbinë, shkruan Gazeta Serbe. E përditshmja e Beogradit shkon më tej duke pohuar se Europa ka kontribuar më shumë për Serbinë. Po të mos ishin investimet europiane, ky shtet do të kishte falimentuar prej vitesh. Vetëm 10 vitet e fundit, BE ka investuar mbi 5 miliard euro. Europa hap çdo ditë fabrika të reja duke punësuar serb të shumt, thuhet në artikull. Politologu Xhveti Çanin thekson për Blicin se Putin në një bisedë me partnerët e tij perëndimor ka thënë se unë nuk jam miku juaj, por as armiku juaj. Unë jam presidenti i Rusisë. Ndërkaq historiani Sjan Zvetkovic shprehet se në politikë zbatohen ligjet e interesit. Blic pretendon se ka mësuar se Rusia mund t'i bëjë lëshim Amerikës për Kosovën në këmbim të Krimes apo çështjeve të tjera botërore. Në Afganistan sot është ditë zie për të nderuar viktimat e një dite më parë. 2 kamikaz u hodhën në erë dhe mbi 100 persona humbën jetën e 10 të tjerë u plagosën. Autoritetet afgane e shpallën të dielën ditë zie në omazh të mbi 100 viktimave të shkaktuara në sulmin kamikaz të së shtunës në Kabul. Agresori hodhi në erë një autoambulancë të mbushur me eksploziv pranë një postobloku që ndodhej në një rrugë mjaft të frekuentuar dhe në një lagje të mbushur me godina qeveritare dhe ambasada. Talibanët morën përsipër autorsinë e sulmit më vdekjeprurës të shënuar në Afganistan prej disa muajsh. Ministri i Shëndetësisë Vahid Majro tha se shumica e 190 surve ishin burra. Agjencia e lajmeve AFP raporton se disa organizata të huaja por i vlerësojnë praninë e tyre në vend. Qeveria afgane e dënoi sulmin si një krim kundër njerëzimit dhe akuzoi Pakistanin se i kishte ofruar mbështetje talibanëve, të cilët kontrollojnë pjesë të mëdha territorin e Afganistan dhe Pakistan. Ky i fundit i mohon pretendimet. Presidenti amerikan Donald Trump e dënoi sulmin dhe rikonfirmoi mbështetjen për Afganistanin.
ndërsa sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Gutierrez e cilsoi atë një shkelje të rëndë të drejtave të njeriut dhe ligjeve humanitare. Në Francë, kulla Eiffel i fiku dritat mesnatën e së shtunës në shenjë respekti për të vdekurit dhe të plagosurit. Donald Trump akuzon Bashkimin Evropian se i ka trajtuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mënyrë të padrejtë sa i përket tregtisë. Kam patur shumë probleme me Bashkimin Evropian, por tani ato mund të transformohen në diçka shumë të madhe nga pikpamja tregtare. Kështu shpreh presidenti amerikan Donald Trump gjatë një interviste për televizionin britanik ITV. Kreu i Shtëpisë së Bardhë theksoi se Bashkimi Evropian i ka trajtuar Shtetet e Bashkuara në mënyrë shumë të padrejtë sa i përket tregtisë. Ai u ndal edhe tek çështja e Brexitit, duke thënë se nëse do të ishte në vendin e kryeministres britanike Theresa May, do t'i kishte zhvilluar ndryshe negociatat, do t'ishte treguar më jashpër me Brukselin, ishin fjalët e tij. Presidenti amerikan foli edhe për tërheqjen e Washingtonit nga marrëveshja e Parisit për klimën. I pyetur nëse do të ribëjë pjesë e saj, i pari Washingtonit tha: Po do ta bëja, do të më pëlqente shumë, por me kushtin që të bëjë fjalë për një marrëveshje që do të ishte në interesin ton. Trump shpjegoi se është në favor të ajrit dhe ujit të pastër, por shtoi se marrëveshja e Parisit kishte qenë katastrofike për Shtetet e Bashkuara. Pak para se në Rusi të niste një nga protestat më masive kundër presidentit Vladimir Putin, policia bastisi zyrat të liderit të opozitës Aleksej Navalny. Policia në Moskë bastisi zyrat e liderit të opozitës Aleksej Navalny në prag të manifestimeve mbarkombëtare për bojkotimin e zgjedhjeve. Xhirimet të postuara në kanalin zyrtar të opozitarit në YouTube tregojnë efektive teksa hyn në mjediset e organizatës antikorrupsion të Navalnit në kryeqytetin rus. Navalny kërkoi mbajtjen e manifestimeve në të gjithë vendit të dielën kundër zgjedhjeve presidenciale ruse të planifikuara për datën 18 mars. Kritikun më të zëshëm të presidentit Vladimir Putin i është ndaluar të kandidojë në zgjedhje. Protestat që nuk janë aprovuar nga autoritetet janë organizuar në më shumë se 100 qytete të Rusisë. Sipas raportimeve, të paktën 27 vjet janë ndaluar deri më tani. Në një reagim, opozitari tha se bastisia dhe arrestimet i bënin protestat e së dielës edhe më të rëndësishme. Kundërshtari i Putinit postoi gjithashtu në rrjetin social Twitter pamje që tregonin praninë e madhe policore në Moskë ditën e diel. Qindra njerëz u mblodhën në shesin kryesor në qytetin lindor të Rusisë Vladivostok. Manifestime të tjera po mbahen në Novosibirsk, Kurgan, Omsk dhe Magadan. Protestat pasojnë presionet disa javore ndaj mbështetësve të Navalnit, të cilët janë përballur me arrestime e burgosje. Roger Federer hap një tjetër kapitull në tenis. Zviceriani fitoi Australian Open për të 6ën herë në karrierë, duke e çuar në 20 numrin e titujve Grand Slam. Finalja përballë kroatit Marin Cilic përfundoi pas rreth 3 orësh. Të gjë tjetër. Ranin fitoi fraksionin e 4, po 6-3. Seti finali